që nga shfletimet e para që unë i bëra, kryesisht Trumbeton dashuria, kur dielli lind në Bevëza, është libri i Zan Malit që vjen këtu në rrethë rrotull. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Zan... Për me unë dëlidh, kërkoj falje para prakisht për atë që the se kanë protestuar serbët për kushte më të mira dhe njëjtën kohë nuk dëshirojnë me hapë ura, kur ura është diçka që bashkon edhe nëse hapët u sjell vetëm të mira. Nuk është shumë e pa kuptim kjo. Ai është motivi i një ure. Shumë pa kuptim. Me protestu për kushte më të mira dhe mos me u leju hapjen e urës, shumë interesant. Është interesante, por këto zhvillimet politike ndonjëherë e bëjnë interesante, siç po e potencioni ju. Jo, këtë thash si artiste, se e dim që urat vetëm bashkojnë. Pikërisht, kur dielli lind në Bebza, çfarë do të thotë? Kushdo ka drejt me e mendu në mënyrën qysh ai e percepton këtë titull, po kur dielli lind në Bebza, për mua personalisht paraqet dritën, do thoja dritën e dashurisë përmes të cilës jam munduar të e transmetoj tek të tjerët përmes këtij libri. Dhe kur flet për dashurinë, si referohesh? Emocioneve tuaja, të shprehura për mes vargjeve, në tërsi për njohurit që kemi për dashurin, apo diçka që ju atakoj juve në jetë? Pa tjetër, ma shumë ka të bëj me ndjesin time, por dhe me imaginatën se si do të doja të dukej dashuria. Si sepse... do të doja të dukej dashuria? Ha? Si do të doja të dukej? Ma e bukur se nga jo se që kam përjetuar deri më sot. Do me thonë nëse ti imaginon edhe diçka ma të bukur se që ke përjetuar deri më sot, do të thosë që e bukura nuk ka skaj, nuk ka kufi. Do me thonë gjdo erë pretendon edhe ma të mirën për me realizu edhe me gjithë. Qoftë në aspektin e dashurisë, qoftë ku do tjetër, por sot pikërisht për dashurin po flasim, që është fund e kry libër i dashurisë, dhe me thonë poezitë e dashurisë, fund e kryën. Fund e kryën. Tematikë është e vetë me dashuria. Ke përzgjedhur një imazh këtu, një vajzë në bregdet, e dashuruar apo jo? Por e dashuruar, e zjarët, e bukur, pikërisht sikur poezi që jam brenda. Çfarë poezi kemi brenda? Si mund të na përshkruash? Po shoh tituj nga më të ndryshëm. Po poezit janë ndjesi, është art, metaforë, e bukura, dashuria, kur krejt këto janë ngërthyme zvete, atëherë dhe kanë zjerë poezin që mendoj që është arti së bukurës, është të radhitër njërën matë mirë që është one e kam dhamë prej vetës. Dashuria e bukur apo verbruese, si pas teje? E bukur se kam përjetu e ndër dashurin verbruese. A jo? Jo. Kështu që të humbë, fare nuk e ke përjetu? Jo, mendoj që tjertë janë në humbë në mund, si të mi, po në ende se kam gjitha që atë që kisha humbë të. Jam kërkem, pra ndaj thash imaginata është ma e bukur se sa vete bukura. Sa poezi kemi në librin kur dielli lind në Bebza? Jo në 63 ose 64, se për zgjetin e ka bo redaktori dhe për besë kurse kam këshyrë sa janë. Sa i ke shkru në tërsi? Shkru jo, në tërsi kanë qenë një numër shumë më i madhë, mirë po redaktori ka vendosë që vetëm poezit që kanë tematik dashurin të jenë brenda librit. Dhe kur një poeta ja beson redaktorit punën, ata nuk mund të bëj zgjedhjen se cila duhet të jetë. Me thonë, është punë e ti të bëj për zgjedhjen dhe mendoj që e ka bo për zgjedhjen në njërë matë mirë të mundshme dhe ka ndalë poezit të cilat janë konsiderua si një emni dashuris. Po, përmende zjarën, si përshkruat brenda dashuris? Po, zjarë është aj që gjdo herë tërhek, ndez, se në dashuri e dim që dohet me ndez dikush për me vrapu pas ti, ose për me bo dikën të vrapoj pas te, sigurisht që duhet të ndezet ajo fija e dritës e zjarët. Ato shkëndijat, a? Ato shkëndijat për me vazhdu diçka tutje. Zani... Jo vetëm të konë, po në gjithë botën është kështu. Zanë, ju e një juriste, apo jo, me profesion, kur nisët edhe të shkruani? Apo një trajtë shumë kanë qenë këtu, po, në ditarin personal? Po, në fakt, jo, nuk kam
nuk kam bajt as njëherë ditar personali, kam filluar pandemi, po dyqysh më ka do krejt katë edhe kam lanë. Me poezia mirë shumë ma erët, po duke deklamu poezi. Kam shku në për takime letrare, atë jë ndesh për herët parë me poezinë, dhe është interesant mu, kam bo për shtypje ma shumë poezit që janë originale shqiptare, si poezit të Mirko Gashit, apo Frederik Reshpjës, apo poezit e Sabit Rustemit. Jam poezit që i kem lezu shqip, edhe për mes tyre jam frimzu me shkru tutje. Lezoj edhe poezit tira, po poezia përkryer nuk është asnjëherë aq e mirë sa poezia originale që shkru në gjuhë originale. Kur nise, thani të shkruani në pandemija, apo jo? Jo, ta është për ditarë që the. Aha, në ditarë. Për ditarë që the. Jo, poezit e këti libri kam parafërsisht 3-4 vite që shkruaj në to. Kam shkruaj kur kam qenë shumë e vogël, pa as du t'i kujtaj të poezit se kanë qenë të nashme. Pse si solën libër? Pak si më rej, pak si këtë dashuria është për shkëm generata. Po s'kam pos lidhja, jo, nuk kanë qenë poezia, to po kanë qenë për shkrim. Aha. Dhe nuk kanë pos lidhja me poezin. Dhe me thonë, gjdo herë kur kam deklamu poezi, ose kam marë pjesë në përtakime letrare, ka qenë shumë interesante se edhe pse nuk kam pas ide dhe lidhje mbi poezin, gjdo herë ato poezi që i kam djetë, që kam endu që janë matë mirat, janë lërsu me shmimet e para. Nga profesionist të fushës, sepse unë nuk kam ujtë me ditë para se me lezu për poezin, se qka është të rëndësishme për një poezi. Pse vendosë me pëtu liber? A konsiderën që po lezohen librat? Po, nëse nga maj e deri më sot kam shqitur 90% të kopjive të librave, atërë nuk kam pse mos me mendu se shqitët dhe besoj që shumë shpejt dhe e sjellë dhe njërë elektronike, edhe do të bëj kopje tjera, printoj kopje tjera, sepse prapo vazhdojnë me ugërkusht, interesante se libri ka një qmim simbolik për 10 eurosh, por kam shqitur kopje nga 10 dhe 1.000 euro. Ka pos njërës që kanë bërë 1.000 euro, një kopje të libri të 500, 300, 200, 50 plot, 10 euro është mas pa ku që kam shqitur. Dhe me thonë, numri ma i vogël i librave është me nga 10 euro. Kam shqitur 50 shumë libra, po zakonisht i kam lirë mërgjimtarët. Mërgjimtarët? Po. I kanë gjenë njërë që e kanë dashtë personin e zanës së malit, atë që ka onë transmitoj të këtjertë, atë që ka onë broj, dhe ajo ka qenë pikrish një shtys që e kam lirë librin, po me atë kam thonë duham të financojnë, do me thonë, dhe të ndimojnë për librin, dhe me thonë me një libër që kam shqitë, se thash kopja ma ishtë taj që kam shqitë ka qenë 1.000 euro, dhe me thonë krejt botimi ka kushtu 1.000 euro, dhe nëse asë një libër tjetër zëta kësha shqitë, do të ndjesha shumë komodë, sepse kur e fiton atë që e ke bo mundin për me sjellë në dritë, tira të ishtë është me rëndësia shqitën apo jo. Tëse se kam bo librin me u pasuru prej librit. Pikresh, mduket mu që kur flasim ose kemi kësulloj veprash për dashurin, jemi zjarët kështu si popullë, njerëzit po spikasin kur po flasim për dashurin. E po nuk e di, ata njerëz që e kanë blejë këtë librë, kanë dosh me po se qka ka shprej zana e malit atë. Dhe me thonë, kanë qenë njerëz që e kanë dosh figurën time, kanë dosh atë shka onë paraqes, qoftë në media, qoftë ku do tjetër, jam bështetës të me që kam bështet në gjdo hapë të jetës, të ndaj dhe kanë qenë të gatshëm. E bje librin me ato që një me që i tashma erët. Me që u mishrove mirë me librin, me vargjet, pati interesim. Po, dhe besoj që do tjetë edhe në gjutë huaja, në anglisht, në frangisht, në maqedonisht, në italisht. E kam thonë adit në promovimin e librit, pa u përkëthy në 10 gjuhë, nuk bëtoj librë tjetër. Nuk bëtoj librë, se dhe ishtë ta me të pytë kur dhe me bëtu një të radhës. Jo, njerë dohet me marrë jehonën që e meritan këj librë, pastaj për librin e radhës, dhe të shohim. Zanë, ju jeni
keni aktivizëm rrjetet sociale, shkruani, shpreheni për shumë çështje, të cilat ju jo atakojnë, ju pengojnë, jepni mendime, njëjtë si për urën që e dhatë një mendim pa ju pyetur. Si të bën kjo të ndihesh? Kur shkruan rrjetet sociale, vërshosh nga komentet. Mbon të ndihem vetvetja, fillimisht, sepse çdo mendim timin, qoftë i mirë apo i keq, qoftë i pëlqen dikujt apo jo, e shpreh, gjë që nuk e bën edhe shumë burra, e bëj unë, nuk kam frikë fare ta shpreh mendimin tim, sepse jetojmë në një shtet demokratik. Për mua, personalisht, nuk ka gjë më të vlefshme se shteti, kombi dhe kushtetuta e shtetit tim, nëse unë me një postim dhe mendim timin nuk e shkel asnjë ligj apo kushtetutën e vendit tim nuk kam fare dertin se a prek dikush tjetër prej fjalëve të mia apo postimit, unë e boj në rrjetet e mia sociale dhe ka fare pak të nësi mendimi tjerve. Kush është në të vërtet Zan Mali? Sepse unë ose ne njerëzit që merremi me mediat, kërkojmë, hyjmë në rrjetet sociale, i shohim, kemi atë algoritëm që na shfaqet në rrjetet sociale, po njerëzit që ndoshta po ju shohin për herë të parë. Zan Mali, një juriste, një vajzë që flet, një vajzë që dën ta ndan mendimin e saj kudo, në cilën do formë, si e përshkruan veten? Veten e përshkruaj si një vajzë tipike shqiptare, me prejardje ilire, tamam mendoj që i përshkruaj ato vajzat që kanë rrjedhë brez pas brezi, prej Teutës e tutje. Një vajzë që besimin më të madh e ka tek dashuria, dhe nuk frigohet ta thot atë që e do, atë që e mendon. E thash edhe më herë, pavarësisht mendimit të tjerëve, sepse nuk jemi krijuar për të fol diçka që i pëlqen njërit ose tjetrit, sepse unë nuk jam pjesë asnjë partije politike që të frigohem që fansat e me apo e pëlqejnë apo jo, që bojnë shumica e politikanëve, çdo herë bojnë diçka për mi pëlqy votuesve tyne, po ju atë që është e vërtet, prandaj edhe janë ndarë njerëzit, artistat çdo herë duhet ta thonë vërtetën, pavarësisht se a pëlqejnë tek masa apo jo. Ndërkohë, ndër postimet të fundit që ju i keni bërë, po e quani rikthim disa pagzime që ndodhen gjatë tyre ditëve që po vjojnë të ndodhin në fen krishtere. Pse? Nuk ka si të qënë ndryshe. Pse? Është rikthim atje ku kemi shenë, të kfeja e të parve, të kfeja e ilirve. Jeni besimtare krishterë? Jam shqiptare momentalisht. Qëfar festa kremtoni? Gjitha festat. Edhe bajramin, po, me edhe pashtet. Dëshirën matë madhe i festojmë festat komtare. Komtare, po nëse flasim për fenë, sepse ju konsideroni që të ktheheni ose të bëheni katolik, jeni shqiptar apo jo? Po jemi më shqiptar, unë mendoj se sa të qenurit për shembull i besimit islam. Ja pse? Mendoj se feja e krishterë thell në vete në interes e ka individin. Ndërsa feja islame ka tufën. Dhe me thonë, nuk duhet jem këtë but një tufë që shkon edhe i flet një klerik fetar, një hoxh edhe i mbush kokën me gjana që nuk ekzistojnë, duhet të jem një individ për cilin, i cili individ ka rëndësi për botën. Dhe me thonë, këtë dalim esenciale kam pa tek dy fetë. Pasaj një diçka tjetër, një dalim te për i madhë është se nëse ynë kudo në gjamin e Kosovë, e ke flamurin e gjelbër të arabë dhe i ke shkonja të arabë e kudo. Ndërsa në kish mizotron Shqiponja, në kish e ke i gjesh Kastriotin, e ki në Nëndërez, e ke i gjesh Fishtën, e ki Shtjefën Gjeqovin, e ke Pjetër Bogdanin, i ki gjitha figurat cilat na bajnë të ndihemi krenar që jemi shqiptar. Prandaj nuk e ndërlidhi unë faktin e të shenurit krishter dhe të shenurit shqiptar që je krenar, po e ka lidhë historia, brez pas brezi. Dhe me thonë, nuk mendoj që një shqiptar ka asë gjithë përbashkët me fenë islame. Kam lexu Kuranin dyherë, kam lexu dhe Biblën, biljan në gjysë në Biblë. Mirë po, nuk kam gjithë asë edhe një ndërlidje me disë shqiptarit edhe Kuranit. Atje ka histori, gjitha historit janë të shkruara për popullin Arab. Prandaj atje ku nuk e gjej vetën edhe nga ajo që ka i përkaz vërtet,
nuk mundem besoj, nuk kam asnjë ndjesi që më lidh me të. Është mendimi juaj, por kur përmendni Tufën, një klerik fetar që përmendni që mund të jetë i besimit musliman, ka një tufë. Jo, tha si ideologji, ideologji. Te ajo është tufa, te krishterimi është individi. Do me thonë edhe si individ ke rëndësi. Një prep nuk ju flet një mase? Po i flet një mase, por mirët me secilin veç e veç nëse është nevoja. Për shembull, nëse unë kam bisedu me një prejës fetar të krishter, ma ka bo vërtit ndjesin që vërtit je e rëndësishme, por edhe ta ka dhonë ndjesin qoftë komtare, qoftë në qëfar do aspekti të aman me undje se je para një kleriku fetar edhe ke ndje qesin. Ndër, ose tjetra, për shemull, kur një klerik fetar i krishter nuk më ka fol keq për muslimanët. Kur një klerik fetar i krishter nuk më ka thonë hajde bona e krishter. Apo e bënin ju një gjithë të tijil? Hajde bona e krishter, asë njëherë. Ndërsa një klerik fetar islam gjithë herë ka thonë që aj që nuk është musliman është qafir. E dim to... Ajde, nuk jam të folë diçka që unë e mendoj ashtu, po flasë diçka që të gjithë e tin. Po ju, teksa po flisni për një fejt tjetër, a konsideroni që i lëndoni? A ta ndjekës tuaj, këta shikuës? Jo, sepse unë e flasë ashtë vërtetën, nuk ka një ripse du. Sepse ata besojnë bini e qështje. Po dhe po, besojnë që ata që po e thamë, unë po e thamë diçka që ata e besojnë. Pse nuk qohën, për shambull, besimtarët islam me kundërshtu hoxhin që të flamuri është leckë. Ka zëra që kundërshtojnë, nuk është që pejtë bërë një zëre. Jo si tërsi, asë bashkësia islame, asë edhe një reagim nuk e ka pasë të lidhën me këtë qështje. Pse ata nuk qohën me ta në një okë, nuk është pjesë e jonja, por në të kundër tënë i kam bje me së dhe asë kur ka dalë penzi. Kështu që ajo më banë me kuptu që ata me ndojnë si ajë. Ju, keni gjenë muslimane më herët? Shqiptare kam gjenë qëto herë. Jem rritë, do me thonë, asë babë e babgjysh nuk e kam frekuentu asë një herë gjamin. Asë gjyshja jem e kur në sejsh dhe skara. Qdo herë jemi rritë me një frymë shqiptarizmit, babaj jem është ish veterani luftës e uqëkës, qdo herë në ka rritë me një frymë shqiptare, duke në thënë që nuk ka më të rëndësishëm përveç Zotit dhe jemi gjithë njajtë para Zotit. Edhe në atë frymë jemi rritë dhe jemi eduku. Bili edhe në regjistrimin e fundit popullsisë jemi shku vetëm shqiptarë. Vetëm shqiptarë? Po. Pa pas një përkatë si fetarë. Po një qysh kemi qenë për herë tash, pa mbarësisht se festat cila do i festojnë, po në veçanti festat komtare. Zan Mali, emër dhe mbi emër që shkën, e ke ndruar apo jo? Si e kishe? Si e ke pas? Ka marru. Nuk e përmend fare? Ka marru se kam pas, pëse përvet faktin se kam ndru, nuk ka fare rëndësi emëri që kam pas, mund dhe me thonë që ka qenë emër turko-arab, e kam përkëtyr një emën të amën në Shqipë, qysh i shkon një figure si onë, sepse zakonesht të zanat e malit silin lajme të mirat, bukura. Kushtë tajle emërin turko-arab? Gjyshi. Pse? Se selan një shqiptar? A? Se selan një emër shqiptar? Po e kam tregu në emision e tjera histori në emërit, nuk do flestja për këtë histori sot, mirë po të gjithë fëmijët e tjerë kanë emëna shqip. Unë dhe ti po takohemi për herë të parë, zanë. Nuk është më rëndësi. Varsisht se që ka bënd t'in media tjera, këtu jenë rëzërotë. Po ti dhe kam hullumtu ma arët për ty. Po dua dhe të pësë. E në gjatë hullumtim, me siguri e ke parat. Unë e bazohem bi kureshtjen, nëse kam kureshtje të kuptaj se pse ndrove emrin, duhet të tësë. Dëgjoj, kemi qenë 4, kanë qenë 4 motra, para me jo, unë kam qenë motra e 5, edhe qysh nuk ju ka interesu shqiptarve aq, o gje e ma kalon e emrin, do me thonë e 5 është kulumri i leja, se është në rëndësi, se kam pri djallë. Kam pri djallë? Po. Bili, motivi e emrit me cilin ma kalon ka qenë pikresh për me pri djallë, po nuk kam pritë. Është prap një motër pas me e, flamurja, dhe pasaj është dhavë. Dhe ju vendosë të ta keni Zan Mali. Po. Kështu tha, ndihesh. Kështu ndihem, shqiptare. Një Zan e Mali. Asë më pak, asë më shumë. Po, kam një duhe dhe për figurën, është interesant që shpesher e kanë përdorë këtë figurë artistet, kur ka morë pjesë në për takime letrare, bile kam qenë me disë emnit Teuta, Fërdita dhe Zana. Po me që vendosat të ndrojtë dyja, të atër emri Zan Mali më përshtataj mësë shumëti.
trasin ende njerëzit që të njohin me emrin e vjetër? Nga njëherë në trasin, po moment stepën, se i shikoj me një shikim shumë ashpër, edhe automatikisht e zëvendësojnë me emrin që kam. Pra, ke një shikim të ashpër kur të trasin emrin e vjetër, a? Po të i shikoj në njërë armiqësore, pra ndaj e shohin që diçka nuk është në rregull. Kështu dhëmë po e ndjejnë do njëherë këtë shikimin të ndë që pak, hm? Kur po të pësë do njëherë? Nuk e di. Po friksohem. Pse? Nuk e di. Po dhe mendoj që arma ma e madhe që muaj me përdo në erë shikimi. Vetëm shikimi. Dhe me thonë, kam thonë vetë kështu si zonë, nëse nuk e bëj një mashkull për vete me shikim, si thamë vete zonë. Dhe me thonë, mund dhe me bësh? Po, shumë herë. Po, nëse konsiderohet shikimi pak i frekë shumë i largohen? Po, më varë të është farë shikimi do në më javë donë, nuk kam vetëm shikim të frekë shumë. Kam dhe shikim e tjera. Ka dhe tjera? Ka dhe tjera. Mirë. Lumë aj, që do t'i përjetaj të shikime zana, që ka mund të prisim? Ngoje, ku është kamera? Dëgjoje aj... Kamera në ke përbalë. Që ka me më pas? Përbalë të jenë. Që ka pëtat moderatori, lumë aj. Lumë aj, pra, që do t'i shë shikimet. Zanë, që ka prisim prej të jem? Tutje, librin e ke botu... Po, i tregova planët libje me... Tregove që i ke vjetë... Me librin, besoj që... Në një tharë me të afer, do filloj punën si avokate, se mendoj që edhe profesioni juristës është profesioni që më përshtatët mëse shumëti, edhe pse të tjere të mendojnë që në basë perceptimit të tyre, se jam tip që gjykoj ose para gjykoj, absolutisht nuk është e vërtit, unë mas miri dhe ma e mira jam atëherë kërë mbroj tjetërin. Kërë mbrojnë? Po, se di shumë mirë. Me mbroj tjetërin, sepse edhe të fatkesia ma e madhe edhe të keqja ma e madhe që dhe erë nëzjeri di shkatë bukur, sepse nuk ka asë gjënë botë që prej saj na nuk mund në shmen nëzjerë di shkatë bukur, edhe prej të zezës mund në shmen nëzjerë di shkatë bukur. Unë ashtu me ndojë. Një kolegi ju, aji avokat një ditë këtu në studio, tha që avokati është para një kriminelli si kur nëna. Nëna nuk dërzohet kur daj birit të saj dhe avokati që duhet të mbrojë atë. Pikrisht. Nëse nuk do me mbrojt, mos e merresh, por momenti që e mbron, e ki drejtën edhe ligjore me mbrojt në mënyrën më të mirë të mundshme. Nëse nuk do me mbrojt, mos e merr fare mbrojtje, kërkush nuk detyron. Patyshim. Edhe pse ka raste kur je detyruar me mbrojt, për shembull ka raste avokatë që përzgjedhen pikrisht nga udhë ose avokatëve me listë që duhet të shkojnë në mbrojtje dhe ata nuk e kanë drejtën me zgjedh klientin, po zgjedhën varësisht nga numri i cili e ka radhitjen e caktuar. Ku do të shkosh? Zonë Mali, ishte knatësi që ishën rrethë rrotull. Knatësi edhe ma e marja. I shkove bëllë rrethë rrotull, po së ne more bashkë ato që deshte, kështu që... Po thua? Njërë tjetër.